Don't even bother to explain yourself, cause I don't wanna hear it. Just get. Po merr karrigen. Get your shit and go. Ha? Ajo ka kthy kurrizin mua, jo më ty, a kupton? Oho! Se tash dhe dje. Më the sa të marrë bukën, po se. Po. Një pyetje kam si fillim. A ke ndonjë gjë personale me mu? Jo. Ma shpjego pak kur u prish dhe pse u prish, ba jo aq shoqëri që kishim. Po. U prish se ë s'ka lidhje fare njëherë me zinxhirin. Absolutisht Mirë, po, fare. ha, Po po thuj them. ti. Çka ke mendu ti? Pse është prish? S'e di? Ah, s'e din. Unë e kam pa veç ke Okej, prime. s'ka lidhje fare me zinxhirin. Mua më erdhi shumë keq, një që në prime e kaluar, jo te ky i radhës, mm. te i kaluari, ë Jo, të gënjeva. Te darka u shpreh që unë, se si ça i the Briketës një gjë që të tipit që unë erdha, se ashtu e mendova, do më thënë, i shumëzove me zero gjithë njerëzit që të Si erdha sa ndihmuan. ashtu e mendova. Që sqarimi me Briketën e kishe bërë nga ana jote, kupton? As nuk tregove fare as që Kristi më ka fol, as Telini më ka fol. Unë atë s'e kam fol me asnjëri. Kë? Pjesën e Kristit. Okej, pra po, te darka kur të pyeti Brikena një gjë në lidhje me sqarimin që keni bërë. Tha Kristi, vjen tha edhe në fle.